Im në programit buxhetore fatmesëm 2024 deri te im në buxhetin Bashkisë Tiranë për vitin 2024. Ka votim. Do propozojmë, është bërë një propozim, është bërë një propozim nga këshilltarët e Partisë së Lirisë lidhur me ndryshimet në pikën e parë. Do të votojmë së pari propozimet që janë hedhur në pikën e parë. Ju lutem, votën tuaj. Pika bie. Atëherë vazhdojmë me rendin e ditës. Projekt vendim për miratim në programin buxhetor afatmesëm 2024-2026 dhe tajimin e buxhetit Bashkisë Tiranë për vitin 2024. Kush është pro? Projekt vendim për trajtimin me subvencion të qirazës së familjeve në nevojë që nuk mund të përballojnë qirazën e tregut të lirë. Pro? Miratohet. Projekt vendim për miratimin e bonusit të qirazës të individëve, familjeve, pasuritë të cilëve preken nga zbatimi i projektit segmentit rrugor Unazë e Madhe Tiranës që shqiponja bulevard deri shkollës. Pro? Miratohet. Projekt vendim për miratimin e familjeve aplikuese që përfitojnë nga programi Blok Ndihmës Ekonomike deri në 6% nga fondi kurzuar dhe nga buxheti i Bashkisë Tiranë periudhën 1-31 tetor 2023. Pro? Miratohet. Projekt vendim për miratimin e listave të nxënësve të arsimit para universitar në institucionet arsimore publike që përfitojnë bursa dhe pagesa për vitin shkollor 2023-2024. Pro? Miratohet. Projekt vendim për disa ndryshime në vendimin numër 50/3/5/2023 të Këshillit Bashkiar për miratimin e nivelit pagave të punonjësve të institucioneve të varësisë. Pro? Miratohet. Projekt vendim për disa ndryshime në vendimin numër 49/3/5/2023 të Këshillit Bashkiar për miratimin e nivelit pagave të njësive administrative dhe lagjet të Bashkisë Tiranës ndryshuar. Pro? Miratohet. Projekt vendim për ndryshim në vendimin numër 21/17/3/2023 të Këshillit Bashkiak për miratimin e nivelit pagave të punonjësve të policisë bashkiake Tiranë. Pro? Miratohet. Pika 10, projekt vendim për krijimin, organizimin dhe funksionimin e drejtorisë përgjithshme të korpit zoologjik si institucion varësit Bashkisë Tiranë dhe ndryshim vendim numër 41/23/9/2015 të Këshillit Bashkiak për organizimin e drejtorisë përgjithshme numër 1 punëtorëve të qytetit, krijimin e argjësisë parqe dhe rekreacioni ndryshuar. Pro? Pika 11, për disa ndryshime në vendimin numër 126/23/12 të Këshillit Bashkiak për miratimin e programit buxhetor afatmesëm 2023-2025 dhe tajimin e buxhetit Bashkisë Tiranë për vitin 2023 ndryshuar. Pro? Miratohet. Dhe pika e fundit, projekt vendim për dhënien e ndihmës financiare nga Bashkia e Tiranës për komunën e Tuzit. Pro? Miratohet. Faleminderit, mbledha mbyllet. Mbledh komisioni.